Sot në të gjitha shkollat e mesme të Maqedonisë mbahet afati i dytë për regjistrim në shkollë të mesme. Edhe pse në afatin e parë nuk ka pasur asnjë tolerim dhe ulje të pikëve për regjistrim, përsëri numri i nxënësve që regjistrohen në shkollat e mesme profesionale është shumë i vogël. Nga shkolla e mesme profesionale Mosha Piade theksojnë se në afatin e parë janë regjistruar 120 nxënës në gjuhën shqipe dhe 60 në gjuhën maqedonase. Sherif Abdyrahmani, drejtori i kësaj shkolle, u shpreh se numri i të interesuarve është në rritje, por gjithmonë duke shpresuar që ky numër të dyfishohet. Ai gjithashtu bëri edhe një herë apel për të gjithë nxënësit të regjistrohen në këtë shkollë sepse tashmë ka ndryshuar kriteriumi për regjistrim dhe të gjithë do të mund të mësojnë vetëm aty ku e kanë vendin. Sot kemi 20 kandidat tri, që i bjen 121 në mësim gjuhë shqipe, dhe 2 kandidat në mësim gjuhë maqedonë, ose në total 68 nxënës. Si duket, ritmi po rritet, ne dim që është dita xhirimi dhe njerëzit që janë më vonë në gjumi. Shpresojmë që deri në orë 2 edhe nesër që të kemi një fluks më të madh të rrisimit të nxënës. Duke pas parasysh edhe qëndrimin e qartë të kryetarës komunës dhe të shefit sektorit për mendaj publike, bashkëpunim me drejtorat e shkollës mesme, këtë vit regjistrimi do ndryshoj. Do thotë të ndryshoj për sëmbari. Të gjithë të regjistrojnë aty ku e kanë vend. Ndryshe në tetovësimi maturantët mund të përzgjedhin në 6 shkollat të mesme.